Reshjet e ditëve të fundit kanë krijuar një situatë shqetësuese në përgjithësi për shkak të daljes nga shtrati të lumenjve erzen dhe ishëm, duke mbushur tek kapacitetit kanalet kulluese, përmbytur toka bujësore, banesa, rrugë dhe biznese. Në njësin administrative numër 6 me rreth 15 banesa që ndodhen në nivelin e rrugës, ka deportuar ujë. Në njësin administrative Rashbuz, fshati Gjavzotaj, ka përmbytje banesa dhe biznesi, ndërsa në fshatin Pjesh, përbon rrezik kalimi shembje e një ure tombino. Probleme ka edhe në njësi të tjera administrative. Situata sa po vjen dhe përkeqësohet, ne grupet i kemi në teren, të gjithë grupet e emergjencave, parashikimi nuk është i mirë, gjithsesi ne do bëjmë maksimumin që të gjithë mos të kemi lëndime në familje, në njërës që është kjo është parsorja. Gjën e gjallë dherë tani e kanë lëviz vetë banorët, po me ndimesën tonë. Për momentin janë 10-10 hektar të mbuluara në nujësi, që shifni edhe vetë situatën këtu ku jemi tani. Kemi disa shpije që janë në nuj, në vadardhë, ujti aty shkon deri në 1 metro, ata banor janë larguar të afërmit e tyre. Ne jemi në çdo moment, 24 orë, jemi në teren dhe shpresojmë që të ta kalojmë këtë situatë vështirë. Si pas i gjeun, pritën reshje intensive duke filluar nga dita e sotme dhe në vazhdim në Durrës. Për të arsye, Bashkia e qytetit bregdetar njofton se po punon me të gjitha kapacitetet e veta dhe shtapi i emergjencave ka marrë të gjitha masat duke vijuar punën në teren. Autoriteti vendor i bën apel të gjithë qytetarëve që mund të kenë probleme nga situata emergjente që mund të krijohet nga reshjet e shiut të telefonojnë në numrat e përcaktuar nga ky institucion.